22% e territorit të Kosovës është embulluar me pyje. Mbi 80% e familjeve në Kosovë shfrytëzojnë drurin si lëndë djegëse primare për ngrohje ku secila prej tyre djeg rreth 7 metra kub dru në vit. Shfrytëzimi I produkteve drunore më efikase për ngrohje kushton më lirë dhe hargjon më pak. Rrisni efikasitetin deri në 95% duke përdorur produkte drunore me energji efikase, pelet, briket, ashkla druri e tjera. Pyjet janë burim I jetës. Digj me mend, jo pa vend.